Një grupi shprofesorve kanë reaguar sot publikisht kundër veprës së Muhamet Shabanit, konkretisht librit Degradimi i Pavarësisë së Kosovës. Recep Sadiku, ish kolegi Shabanit, ndër të tjera thos se libri flet kundër dëshmorve e kundër krerve të UÇK-s. Ne sot kemi ardhur të mbrojmë gjakun e dëshmorve, luftën e shenjtë të UÇK-s dhe kreret e tyre të cilët përbëjnë pjesën piramidale të udhëheqjes dhe të cëndërtimit të ëndrave shekullore shqiptare. Pra, derisa ky pseudo autor denoncon në mënyrë tendencioze Thaçin dhe Kadriun, njën e quen kriminel dhe tjetën shitës të tokave, atëherë unë shtroj pyetjen. Kush është vallë ky Muhamet i cili tentonte edhe atë autonomi të vogël që kishte të na rënonte dhe të na bënte një mesërbin. Në libër shprofaqet edhe demagogjia, shprofaqet demagogjia sepse nuk ka faktografi. Autori tenton të manipuloj me krahasime banale, me krahasime të cilat nuk janë të argumentuara. Në njërën anë tenton që të jetë dëshamir i luftës dhe në anën tjetër kundër krerëve të saj të cilët sot gjenden në Hagë. Ky libër mund të ketë ndikim edhe në gjykimin e ish presidentit Thaçi, ish kryetarit të kuvendit Kadri Veseli. Të gjitha këto libra nuk janë libra të cilët janë shkruar aty për aty pa menduar dhe pa bërë analiza politike si profesore. Ka një tendencë, një qëllim që të rëndojnë dosjen e UÇK-s dhe krerët e saj të dënohen më rand. Por kjo nuk është, ky është libri tani që ka dalë në skenë. Po këta janë njerëz të cilët ka herë kanë punuar dhe u kanë dërguar shërbimeve sekrete serbo-ruse informata për të themeluar gjykata. Dhe tani është shprefasja e ndonjërit në mënyrë të hapur e disa të tjerë në mënyrë të fshehur për mes prapaskenave të ndikojnë që këta lider të pavarësis dhe arkitekt të pavarësis dhe shtetë ndërtimit dhe liris të dënohen, sepse në gjene e kanë luftën kundër qërinimit. Janë mësuar që të bashkëtojnë me shki dhe gryka e plumbave të luftës jo ka djegur jargonin e përbashkët me shki. Prandaj i urrejnë krerët dhe gjithë luftëtarët tjerë. Ndërsa Remzi Hasani thot se nëse Shabani e ka dashur Atdheun më shumë se Thaçi, pse nuk e zuri vendin e tij për t'i prirë luftës. 19-ën ka ikë perëndim, është tri mas luftës edhe pe glorifikon luftën. Dhe tati Muhamet Shaboni, ati që thot për Thaçin, historia nuk on Thaçi, historia nuk on Muhamet Shaboni. Nëse ka desh Atdheun më shumë se Thaçi, pse ka urrë prirë luftës? Ose me u fut në te. Librin që kam lexu, Muhamet Shaboni për mes personaliteteve don me glorifiku veten. Thot se akademik janë vetëm Ali Hodri, por kur o denu Ali Hodri, ky ka qenë vijën e diferenciaturve të Ali Hodrit, edhe të tjerëve deri vitet 90. Ky libër u financua nga Drejtoria e Kulturës, por këta të fundit përmes një reagimi publik janë distancuar duke thënë se ky rast flet për keq përdorim të besimit e çasje jo profesionale. Pra referuar një tradite shumë vjeçare të mbështetjes së autorëve Firizajas përmes botimit falas të veprave të tyre nga Drejtoria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, rasti konkret paraqet një shkelje e keqpërdorim të rënd të besimit e mirëkuptimit, çasje jo profesionale e gjuhë të papranueshme të përdorur nga autori, thuhet në reagimin e komunës. Të gjithë të pranishmit në këtë reagim publik thanë se janë të gatshëm për të debatuar me autorin për t'i sqaruar të gjitha ato që thuhen në libër.